Përshëndetje të ndëruar shikues të televizionit T7, po e nisim edhe për sot emisionin Frontal Live me shumë informacione, por fillimisht titujt kryesor. Dështon ligjërime kundër radikalizmit në përburgjet e Kosovës, drejtorin e Athallçi e Bek me deklarata kundërthënëse. Policia gjen armë drogë në gjimnazin e Sami Frashëri, arreston 5 persona. Për vetëm një javë largon 20 të rinj nga njëti fshat në Ferizaj, veseli për dallim nga Haradinaj pranon se po ka ikje. Vjet kur themeli e memorialit Blaca 99, aty do të kujtohet dëbimi i 500.000 shqiptarëve të dëbuar nga Kosova gjatë luftës. Emisionin frontal e nisim informacione tjera, por fillimisht të njoftojmë për bisedat që do të kemi në studio. Sot janë bërë 21 vjet nga zhdukja e doktorit të njohur Hafiz Shala, doktorit i luftës, i cili është marrë në Slatin para 21 vitësh, pra sot janë bërë 21 vjet nga momenti kur është marrë dhe familja ti tash e dytë dekada kërkojnë doktorin e zhdukur, mirë po asnjë informacion nuk ka ardhur në adresë të kësaj familje, ndonë se familja e di se kush është personi i cili e ka marrur doktorin. Po ashtu me që jemi në procesin e zgjedhjeve të cila tashmë presidenti i ka shpallur në veri të vendit, do të bisedojmë edhe me kryetaren e KQZ-s Valdetë Doka. Mirë po, emisionin frontal për sot e nisim me një ngjarje që është zhvilluar në Blac, në vendin që për më shumë se 500.000 banorë të Kosovës është vendi dhimbjes, momenti pra kur atje janë larguar nga Kosova më shumë se 500.000 kosovar të dëbuar nga forcat sërbe gjatë luftës. Shumica prej tyre janë larguar me tren. Dhe tash sot, pra ai tren i cili dikur para 20 vitesh ka bartur kosovarët, ka qarkulluar sërish drejt Blacës dhe është vendosur pikrish në këtë vend, në mes të kufirit të Kosovës dhe Macedonisë, dhe aty këtë tren do të kthehet në muzej për të kujtuar gjitha vujtjet që kanë pasur popullet shqiptarë. 20 vjet më parë me këtë tren, shumë kosovar kishin mesyr Macedoninë. Kjo për të shpëtuar nga agresioni serb. Por para se ta kalonin kufirin Kosovë-Maqedoni, ata qëndruan për një kohë në kampin e Vllacës. E me të njëjtin tren dy dekada me pas, kosovarët udhëtuan përsëri drejt këtij vendi. Kësaj radhe për të vengur themelin e muzeut të gjenocidit serb, Vllaca 99. Ceremonia për këtë u nis me një minutë heshtje, në nderin të gjithë të rënëve në luftën e fundit. Lavdi. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, pasi kjo qendër për kujtimore do të jetë një dëshmi kundër mizorisë e krimeve serbe. Në respekt dhe për kujtim vujtjeve, por edhe rezistencës e refugjatëve kosovare, po e ndrisim të qendër për kujtimore të gjenocidit serb në Kosovë, pra Vllacën 99. Ndërsa ideatorët e këtij projekti thanë se ëndra e tyre sot po bëhet realitet. Kryetari i BDI-s në Maqedoni Ali Ahmeti, pas ajo çfarë bën serbët, nuk ka emër tjetër pos gjenocidit. Kjo për kujtimore, na kujton të gjithë neve, që ne kaluarën mos e harrojmë, sepse nëse harrohet e kaluara, vështirë se mund të ndërtojmë të ardhme. Ndërsa kryetari komunës e Hanit e Elezit Refki Suma, pasi vendosja e gurthemelit ka një vlerë historike dhe do të shërbejë si dëshmi e gjenocidit serb. Pas fjalimeve të liderëve politik, për të pranishmit ishte organizuar një program artistik me valle e poezi. Në fund ishte hapur edhe një ekspozit me fotografi nga kampet e refugjatëve shqiptarë. Një kronik më të zgjeruar lidhur me këtë aktivitet do të keni mundësi të ndiqni gjatë edicionit qendror të lajmeve në orën 19:30, sepse televizioni T7 ka përcjellur rrugtimin e trenit nga Mitrovica përmes Prishtinës deri te Hani e Elezit, duke sjellur ashtu rrëfimet e atyre njerëzve të cilët para 20 vitesh kishin përjetuar të njëjtin udhtim, sigurisht në situata të ndryshme. Dhe me qëllimin të largimit, pra edhe 20 vjet pas luftës, fatkeqësisht nga Kosova po ka largime. Kësaj radhe me viza pune, shumë qytetarë të Kosovës po ikun nga Kosova për një jetë më të mirë. Televizionit të shtatë ka qëndruar në një fshat të Ferizajt,
në fshatin Dardani dhe atu ka kuptuar se brenda një jave janë larguar 20 djem të rinj nga fshati tyre dhe shumë të tjerë kanë aplikuar për viza që të largohen. Kjo ka sjellur të lashe edhe bizneseve, të cilëve ndonjëherë në numër të madh në këtë fshat po i ikun punëtorët. Është një ndër fshatrat më të mëdhenj në Kosovë. E kohëve të fundit fshati Dardania në komunën e Ferizajt po përballet me ike të madhe të rinjeve. Ani pse në të operon rreth 200 biznese, vetëm gjatë një jave drejt vendeve evropiane, janë larguar rreth 20 të rinj. E dikuj që i ka një kur shokët, thot që ajo me të cilën po përbalët fshati i ti është serioze. Veç për këtu një shtatit shokë të me, brenda javës kanë shku, një 3-4 mejë dhe më honë brenda këtë fshatit, veç numëri është 20 që i ka një brenda javës dhe më honë. Ma dje edhe Valdrini po pre të largohet nga Kosova. Unë edhe personalisht për veti që edhe të muaj 2-3 jave kom shti vizën edhe jam të prit, për me dol, edhe besoj që kam shpresën me dol që për një jetë më të mirë me për neve rinia. E ata që jetojnë jashtë Kosove, u mjafton një javë qëndrimin e vendindje për ta kuptuar pse po largohen banorët. Kur po vim këto, në vend që më kon më kënosh, ski këto të kënosh në kur gjojnë, që 24 orë jem për rrimë. E në hal janë edhe bizneset e këti fshati, pronarve po largohen punëtorët. Tre kompost dhe tret kanë shku jashtë. Edhe katuni gjithashtu kanë shku shumë jashtë, kina met pa punëtor, po më ngesë për tërve. Kurse nga komune e Ferizajt, tonë që si kurse gjdo qytet tjetër, edhe komune e tyre por përbalët me këtë fenomen. Nuk mund të aqoj alarm, sepse fatmirësisht dhe Kosova dhe më herët, nuk është egzodi i viti 2015, ku shumë qytetarë, jo vetëm të Ferizajt, por edhe tërtë Republikës Kosovës, migronin ilegalisht, ndërsa kjo po shijet si një mundësi dhe njëherë po thamë që të rritë të trejat po dojnë të shfrytëzojnë me leje, dhe më thonë me vizë pune nga ambasadat e Bashkimit Evropian. Në fund Marevsi shton se për ta luftuar këtë dukuri, tani se fundmi komunën e bashkëpunim me bizneset e Ferizajazve, kanë hartuar një plan, përmes të cilit janë krijuar 500 vende të reja të punës me pagë minimale 300 euro. Ndonë se për çdo ditë televizionet të shtatë dhe media tjera po raportojnë për largimin e qytetarëve, kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka thënë se këto informacione janë lajme të rrënshme. Pra duke mos pranuar se po ka ikje nga Kosova. Megjithatë, partneri i tij koalicionit në këtë rast Kadri Veseli ka pranuar sot se po ka largime nga Kosova. Madje këto largime, siç ka thënë Veseli në një ngjarje, nuk ndikojnë në zhvillimin e Kosovës. Nuk fuqizohet, nuk forcohet shteti as duke u larguar, por as duke u tërjekur nga kjo sfidë, por duke u ballafaçuar me zotësisht edhe me menqërisht në procesin e transformimit shtetit tonë pallare sovran, në një shtet i cili o përëndimor, në një shtet i cili do t'i bashkangjitet bashkimit evropian si identitet me vlera dhe me progresin e vetë. Ne mund të arrim këtë dhe ne jam i sigurt se do t'i arrim këtë për vetë faktin se e ka lejuara na dëshmon se ka qenë edhe maron edhe kemi qenë sukses. Ndërkohë, Ramush Haradinaj, kryeministri i Kosovës, javën që vjen pritet që të takojë presidentin serb në Berlin me ftesë të Francës dhe të Gjermanisë. Ky lajm është konfirmuar për televizionin të shtatë nga kabineti i kryeministrit e Kosovës. Ndërkohë, presidenti i Serbisë ka pritur në një takim liderët serb të listës serbe dhe ish-kryetarët e komunave të veriut të Kosovës, të cilat patën dhënë ndërheqje dhe pas takimit që kanë pasur me presidentin serb janë marrur vesh që megjithatë të marrin pjesë në zgjedhjet që do të mbahen në veri të Kosovës. E mërkura i gjeti në Beograd. Krerët e listës serbe, por edhe me mbi 100 zyrtar të tjerë të këtij komuniteti nga Kosova, shkuan në takim tek Aleksandar Vučić. Këtu ata erdhën për të konsultuar pasi që presidenti i Kosovës Hashim Thaçi shpalli zgjedhjet të jashtëzakonshme nga katër komunat veriore. E përgjigjen e morën të qartë nga presidenti serb. Po bio devet në svedoka. Unë personalisht do të doja të merja pjesë dhe të fitonim, e me pas, ata edhe mund të japin dorëheqje nga posët e tyre. E më vonë para medjave u paraqitën edhe krerët e listës serbe bashkë me Marko Gjuricin. Ky i fundit konfirmoi zyrtarisht që serbët do të marrin pjesë në zgjedhje. Serbët e Kosovës dhe Metohisë kanë vendosur të dalin në zgjedhje për kryetar të komunave. Kjo është vendim zyrtar. Nuk do të ndodhë që shqiptarët me 0.1% të marrin kontrollin në pjesën e Kosovës dhe Metohisë.
Ndërsa ish kryetari Mitrovicës Veriore, Goran Rakic, tha se nuk e lejojnë Kosovën dhe bashkësinë ndërkombëtare të sjellin kukulla në pozitat e tyre. Poshtuani svima. Hvala, direktore. Ne kur nuk do të heqim dorë nga Kosova dhe Metohija apo nga shteti ynë i Serbisë, sepse nuk jemi shtet tjetër, është rëndësishme që nuk do të lejojmë as Prishtinën as bashkësinë ndërkombëtare që të sjellë shqiptar apo kukulla serbe në këto pozita politike për të bërë atë që thon ata. Këtë proces zgjedhor duket se nuk do të mbështetë zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë. Në një përgjigje për të shtat, ata kanë thënë se nuk do të përfshihen në organizimin e as në mbajtjen e zgjedhjeve. Ne jemi njoftuar për shpalljen e zgjedhjeve lokale që do të mbahen më 19 maj dhe ne jemi në kontakt me autoritetet e Kosovës dhe partnerët ndërkombëtar në Tiranë. Zyra e BE-s nuk do të përfshihet në organizimin apo mbajtjen e zgjedhjeve. Katër kryetarët e komunave të Veriut me 27 nëntor të vitit 2018 kishin dhënë ndërheqje duke kundërshtuar vendimin e qeverisë së Kosovës për vendosjen e taksës 100% ndaj produkteve të importuara nga Serbia. Ndërkohë kthehemi në studio për të diskutuar pikërisht për zgjedhjet në Veriun e Kosovës dhe kam të ftuar zonjën Valdete Daka, kryetare Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Zonja Daka, mirë se erdhi në studio emisionit Skandal Live. Po besoj se tashmë ka filluar puna edhe më shumë në KQZ. Po, faktikisht që nga momenti kur presidenti i Republikës së Kosovës ka shpall zgjedhjet për kryetar të katër komunave në veri të Kosovës, ne kemi fillu intenzivisht me përgatitjet për organizimin e këtyre zgjedhjeve. Çka nënkupton këto përgatitje? Po këto përgatitje nënkupton që së pari duhet të aprovohet një plan operacional në të cilin parashihen të gjitha afatet ligjore dhe të gjitha veprimet tona që ne duhet të ndërmarrim si institucion i vetëm i cili organizon zgjedhjet në të gjithë territorin e Republikës së Kosovës dhe pastaj në rregull me këtë plan operacional ne vazhdojmë me procedurat tona të zakonshme. Edhe pse në këtë rast kemi zgjedhje të parakohshme, ne i quajmë të parakohshme për shkak se janë para afatit të përfundimit të mandatit të tyre. Dhe në një pjesë që mund të themi është paksa problematike të organizohen zgjedhjet në atë pjesë. Po, në një farë mënyre, edhe pse ne tashmë kemi një përvojë në organizimin e këtyre zgjedhjeve, edhe në pjesën veriore të Kosovës, pra na tashmë kemi kalu disa palë zgjedhje në vitin 2013, në vitin 2014 dhe në vitin 2017, pra na kemi organizu zgjedhje në këto komuna dhe nuk kemi pas probleme të rëndësishme apo probleme të cilat kishin me vënë në pikpyetje organizimin në këto zgjedhje. Ja që më tej për problemet që në start duke që nuk do t'jenë të paktën sa i përket vendimit për të marrë pjesë, a e ka lehtësu për këtë që zënë vendimi i listës sërbë që të marrën pjesë në këto zgjedhje? Po ajo është më tepër çështje politike, sa i përket anës organizative dhe anës teknike, ne i organizojmë zgjedhjet pavarësisht se kush merr pjesë në to. Për ne nuk bëjmë dallim, pra ne kemi obligim ligjor dhe kushtetues që t'i organizojmë zgjedhjet kudo që ato shpallen dhe të veprojmë sipas procedurave tona të parapara me ligj. Mirpo, më mungon fakti që aty do të marrim pjesë të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës me të drejtë vote në ato komuna. A pritet pjesëmarrje e madhe në këto zgjedhje? Po, tash ato janë komuna relativisht të vogla me një numër pak më të vogël të votuesve dhe natyrisht që unë pres që aty të votojnë të gjithë qytetarët me të drejtë vote dhe ta shfrytëzojnë të drejtën e tyre kushtetuese. Nuk mund të parashikoj, sepse kjo gjithmonë varet nga shumë rrethana, se sa pjesëtar do të jenë dhe sa do të marrin pjesë në këto zgjedhje. Por, s'ka rëndësi, domethënë, numri pjesëmarrës në këto zgjedhje, këto llogariten si, domethënë, zgjedhje të cilat janë bërë, nuk kanë rëndësi përqindje pjesëmarrjes? Jo, nuk ka ndonjë, të them, minimum apo maksimum sa duhen të marrin pjesë në zgjedhje. Për neve, ne është me rëndësi që ne t'i organizojmë, t'i kryjmë të gjitha procedurat tona të parapara me ligj, pastaj është në vullnetin e qytetarëve dhe atyre me të drejtë vote, se a do ta shfrytëzojnë atë drejt apo jo. Na nuk mundemi as t'i detyrojmë, as nuk mundemi t'i ja mohojmë të drejtën, ne i organizojmë për të gjithë ata që kanë të drejtë vote. Është vështirë, do të thonë, të bashkëpunimi me atë pjesë
Po e kemë parasysh verionin e Mitrovicës dhe Dimkret, po sidomos kur krijon ato komisionet zgjedhore, ato sa ka problem për këtë gjëzën, krijimi këtyre komisioneve, njerëzve të cilët do të punojnë? Po, unë thash, ne tashme kemi kriju një praktik, ne i kemi 4 zyrtarët komunal të cilët punojnë dhe i japin llogari KQZ-s dhe të gjithë ata janë bashkëpunues, me ta kemi bashkëpunim që nga viti 2013, pra janë të vendosur në zyrat e tyre, në zyrat e komunale të zgjedhjeve, në këto 4 komuna, dhe të gjithë ata i din detyrat e veta dhe obligimet e veta që janë të parashikume me legjë. Pra deri më tani nuk kemi pas një problem të theksum me ta, kanë qenë shumë koperus, shumë të kanë, i kanë përfil të gjitha detyrat të cilat u janë dhënë, po ashtu edhe në formimin e KKZ-ve dhe këshillave të vendvotimit, nuk besoj që do të kemi ndonjë problem, aq më tepër, që ne po thamë edhe një herë përsëris, nuk është hera e parë që në atë pjesë të Kosovës organizojmë zgjedhje. Po, si do duken flet votimet, a do të ketë logot e institucioneve të Kosovës? Ajo është çështje e kaluar, ne tashmë i kemi mbajt zgjedhjet në vitin 2017 dhe në vitin 2014 me dokumentacion dhe me të gjitha simbolet e Republikës së Kosovës, pra ajo është çështje e cila as që vihet në diskutim. Sepse ka qenë diskutueshme më herët kur nuk është pranuar që vendoset logo e Republikës së Kosovës në flet votimet për veriun e... Po, ka qenë një çështje në vitin 2013, mirë pa ato janë te kalu dhe ne tashmë ajo për neve as që është pyetje. Po mendoj nuk është çështje e cila vlen të diskutohet. E këto partitë politike që operojnë atë pjesë kanë filluar të interesohen certifikimi këto, kur është faza që duhet? Po janë afatet e parapara me planin operacional, kur ata duhet i dorëzojnë dhe kushtet ligjore të cilat ata duhet i plotësojnë pra partitë dhe kandidatët e tyre. Ne sot ju kemi drejtu të gjitha subjekteve politike që janë të regjistruara në Republikën e Kosovës që të aplikojnë dhe t'i propozojnë kandidatët e tyre për kryetarë të komunave. A ka ndonjë kufizim për shkak të një subjekt politik i cili ka probleme, udhëheqësit e saj kanë probleme me ligjin, për shkak siç është lista serbe me një kryetar i cili është duke u ndjekur nga autoritetet e Kosovës për shkak të dyshimit të një vrasje. A ka kufizime për ato parti politike? Jo, kufizimet janë sa i përket gjobave, ata duhet të kenë të paguara të gjitha gjobat, të shlyera pra, të gjitha gjobat për dënimet eventuale, duhet t'i kenë të shlyera pra dhe ta dëshmojnë këtë. Ndërkaq sa i përket asaj se a kanë pas kandidatët e tyre ndonjë dënim të plot fuqishëm, ajo është më çështje e cila po ashtu është i kalu në vitin 2017 dhe e kemi tashmë një vendim të famshëm të Gjykatës Supreme dhe ne nuk mundemi ta ndryshojmë. Që i jep mundësi dhe më thonë që... Të gjithve. Të gjithve. Fatkeqësisht në këtë rast. Po më ndërësën për vendimin, dhe më thonë, prezidenti ka marrë vendim, nëse s'gabë dje se për më kanë gatru, edhe ditët. Partitë sërbe kanë filluar, dhe më thonë, të interesohen për këtë proces, sepse vetëm sot kemi pasur një qëndrim të nga pale e tyre pikrisht nëse do të marrin apo jo në zgjedhje. Në fakt, certifikimi dhe publikimi i subjekteve politike dhe kandidatëve të tyre do të bëhet me datën 22 prill, ndërsa që aplikimi do të filloj me 9 prill dhe do të përfundoj me 18 prill. Pra, kanë afat, tash subjektet politike që janë të interesuar atë paraqesin kandidat, që nuk do të thotë se mund të kemi edhe ndonjë kandidat të pavarur, për kryetarë komune, kanë atë mundësin e tyre ligjore që të aplikojnë pranë zyres për regjistrim të partive politike dhe aty t'i dorëzojnë aplikacionet e tyre, të cilat pastaj do të verifikohen dhe do të vlerësohen nga së pari nga kjo zyre dhe kjo zyre pastaj do t'i rekomandoj për certifikim në KQZ. Pra certifikimi do të bëhet me datë 22 prill të këti viti. Dhe atëherë do t'i dim, se cilët janë kandidatë. E përmande borgjët që kanë partit politike, a kanë këtë rast partit politike, borgjën taj, që s'kanë shlyer? Po, ne kemi kërku nga PZAP-ja të shofim se cilat parti apo cilat subjekte politike nuk i kanë shlyer borgjët e veta, dhe vetëm pasi që ti shlyer në to borgja, ata
do të kenë mundësi që të aplikojnë për, me kandidatë të tyre për kryetarë të komunave. Mm. Dërgo flasim se im në fund bisedës, po për tash si po funksionan KCZ tash kur presidenti ju ka dhënë mandat antarëve të rritë KCZ-së? Po tash nësa po e kemi fillu punën, janë vetëm 2-3 mbledhe të cilat i kemi majtë, pra janë disa çështje emergjente, natyrisht që me një heru shpallon zgjedhjet për këto 4 komuna dhe ne tash pak me një shpejtësim më të madhe do të duhet të vazhdojmë punën tonë. Funksionon, natyrisht që i kemi 2 antarë të cilat mungojnë, po unë shpresoj që edhe këto çështje do të tejkalohen dhe së shpejti do ta kemi KCZ-n e plot ashtu si mungon? Qështë. Mungojnë antarët nga koalicioni PAN. Pa, që tash kanë ndërzuar edhe në gjykatën kushtetuese një pjesë e... Një pjesë e tyre, po. E mendoni që ata mund t'jenë nesër antarë të... Po, ajo është çështje e cila nuk më varet nga une, po ne në përbërjen tonë momentalisht nuk kemi asnjë antar nga koalicioni PAN. Nuk, presim të shohim se çka do të ndodhë në ditën e ardhshme. Ilir Gashi ky nuk është ai që përfaqëson koalicionin PAN? Jo, tash jo. Nuk kanë dhënë betimin ditën kur e kanë dhënë betimin antar të tjerë, nuk ka qenë asnjë përfaqësues nga koalicioni i PAN-it. Çfarë do të thotë kjo? Po, kjo është çështje e presidentit dhe çështje e zyrës ligjore. Që do të nominoj edhe një herë? Ato procedura, t'ju them të drejtë, nuk janë kompetencia imja dhe nuk e di se si do të vazhdohet më tutje, të gjitha janë në duart e zyrës ligjore të presidentit. Zonja Doka, një falenderoj shumë që ishe në studin e misionin frontal. Faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe ju të ndëruar shikues që më vazhdoni të qëndroni me misionin frontal live këtu në televizionin të shtatë. Ndërkohë vazhdojmë emisionin frontal me informacionet të tjera dje, kemi raportuar për një ngjarje që ka ndodhur në komunën e Skënderajt për një vrasje, mirë po sot Prokuroria Themelore Mitrovicës nuk ka arritur të zbuloj pothuajse asgjë në lidhje me rasin e vdekjes së Ilir Zeqirit nga Kopiliqi i Epërm i Skënderajt. Ndërkohë televizionet të shtatë dhe Gazeta Express kanë raportuar një ditë më parë për këtë ngjarje të ndodhur në Përkaz. Në kronikën e transmetuar, ka folur një person i cili ka parë makinën duke u djegur dhe i njëti ka raportuar policinë. Kurse në media, ky person është identifikuar si dëshmitar kryesor në këtë rast, për çka i apostrofuari ka telefonuar televizionin të shtatë për të sqaruar se ai nuk është dëshmitar i vrasjes, por thjesht e ka parë makinën duke u djegur dhe i njëti e ka thirrur policinë e Kosovës. Ndërkohë flasim për një problematik tjetër e cila si çduket po ndodhë në përbugjet e Kosovës, ka të baj me radikalizmin e të burgos për një rëzik të cilin e kanë parë drejtoria e burgjet e Kosovës, për çka kanë kërkuar ndim nga Bashkia Islame e Kosovës, e cila ka angazhuar një numër të madh të hoxhollarë për të shkuar dhe për të ligjeruar në këto institucionet e sigurisë. Megjithatë, duket se këto ligjerata kanë dështuar. Drejtori i burgjeve të Kosovës në Hatë Thashi jep deklarata kundërthënëse me atë se çfarë thonë në Bashkinë Islame të Kosovës. U përzgjodhën për të ligjeruar në burgjet e Kosovës kundër radikalizmit fetar. Por imamët nuk po e kryen këtë detyrë në të gjitha qendrat e korrektimit, ashtu siç parashihej me anë të memorandumit, të nënshkruar ndërmjet Ministrisë së Drejtësisë e Bashkisë Islame. Momentalisht nuk ligjerohet nëse zgaboj në tri burgje. E nëso ligjerohet? Në të tjerat. Që i bje? Që i bje edhe 7 të tjera. Tha që të regon edhe arsyn se pse imamët nuk po ligjerojnë si qka qene planifikuar. Sigurisht që edhe biku ka pjesën e vetë të përgjithsijes në këtë implementim, kështu që sigurisht ka rjedhë për shak të mos nevojës apo mos të burgosin nuk kam pos kërkeset e tjilë. Mi po marvesha që ndronë, ne e zbatojmë atë marvesh dhe implementojmë bi bazën e nevojave të dy palëve. Por ndryshe deklarohen në Bashkësinë Islame të Kosovës. Sabri Bajgora, krye imam i Bikut, thotë se interesimi të burgosërve është shumë i madhë. Thjesht është çështje teknike dhe kemi dash të me i pasë si po mirë pritën këto ligjerata nga të burgosërët. Me që interesimi ishte shumë i madhë, besoj se do të vazhdojmë edhe me tutje. Për dalim nga Thaçi, Bajgora jep tjetër shifër sa i përket burgjeve ku ligjerohet.
Ligjëratat po shkojnë mirë deri më tani, ligjërohet në 4 burgje, në Dës, Dubrav, në burgun e Ljubljanit për femra, të dënuara dhe ato në paraburgim. Besoj se gjatë muajit prill dhe maj do të aktivizojmë imamet edhe në 3-4 burgje tjera në Kosovë. E në përburgje shpejt do të mund të ligjërojnë edhe klerik të tjerë. Ne jemi në kërkim që të bëjmë të njëjtat marrëveshje edhe me ritet fetare të tjera, qoftë ato katolike, ortodokse apo të ngjashme, për shkak vlerësojmë që të gjithë të burgosurit kanë të drejtë, kanë një mundësi për ligjëratën fetare varësisht të cilës feje takojnë ata. Vitin e kaluar, Ministria e Drejtësisë dhe Bashkësia Islame patën nënshkruar një memorandum mirëkuptimi, me të cilin lejohej ligjërimi hoxhollarëve në përburgjet e Kosovës, pas alarmimeve se në për këto institucione po radikalizoheshin të burgosurit. Në studion e emisionit Frontal Like, kësaj radhe për ta zhvilluar bisedën e dytë me tëftuarin e dytë, sot janë bërë 21 vjet, që kur është zhdukur doktori Hafir Shalak, doktori i luftës, i njohur për aktivitetin e tij patriotik që nga vitet 90, mirë po 21 vite më parë, i njëti është marrë në Slatin nga disa persona dhe që nga ju ditë nuk dihet asgjë për fatin e doktorit. Familjarët e din tashmë se njëri prej atyre cili ka rëmbyer doktorin e luftës është një shqiptar i cili aktualisht mban pozitë të lartë në policinë e Kosovës. Ka bërë bujtë e madhe një postim që e ka bërë së djali i doktorit Hafir Shalak, pra Gentriti, dhe nuk ka ftuar pikrisht Gentritin për të folur për historinë e doktorit edhe për përjetimet e kësaj familje tash e 21 vjet, për çka nuk din asgjë për Hafir Shalen. Gendret, falëndeshëm që erdhe në studio në emisionin Frontal Live. Po pse që është hera por që jeni në studio televizive apo? Është hera por që marr pjesë në studio. Unë të falenderoj shumë që ke ardhur dhe përmend edhe në hyrje, ke bërë një postim në Facebook, madje u përhap edhe në mediat online proper për vjetorin e tashmjen bërë 21 vite që kur doktore Veshali nuk ditë asgjë për fatin e ti. Shumica e din aktivitetin e doktor Shalës, me gjatë të dodoja për ata që në base nuk e din për Hafir Shalë me në tregu në pikat shkurta për veprimtarin e ti, sa ka qenë pra dere në momentin kër është marrë nga sigurimi shtetëror sëdë. Baba jem doktor Hafir Shalë, i lindur dhe i rritur në një familje adhëtore, nuk ishte si të ishte tjetër, përvec se mendja dhe trupi ti, të ishte në shërbim të popullit dhe dhejut e ti. E gjithë kjo frima dhetare, fillon të bije në pa, në shkollën e mesme, kur babajem vjen të mesimet, në gjimnazin në Drenas, ku fillon të merret bashkë me shokët e ti në organizimin e protestave gjatë viteve të 80-ta. Me përfundim të shkollës e mesme, babaj vendos të vazhdoj studimit e ti në Universitetin e Zagrepit në drejtimin mjekësi e përgjeshme. Gjatë studimeve të ti, a i takuat me shumë student shqiptarë të cilet ishin duke studiuar pikresh në atë universitet, pjesë e të cilet ishte edhe komandanti Femila Drovci. Bashkë me ta, fillojnë ta kriju një levizje populore e cila do të merej me organizimin e protestave, demonstratave dhe shpërndarjen e materialeve të ndryshme për çlirim të adhëut. Ku në vitin 1983 formuohet kjo lëvizje popullore pikërisht në konviktin Ivo Lola Aribar, në të cilën banonte babai im, në dhomën e tij formuohet ky grup. Ku si fillim zgjidhet komandanti i lëvizjes Femila Drovci dhe antarët e tjerë morën detyra dhe përgjegjësitë e tyre, disa për shpërndarjen e materialeve informuese, disa për organizimin e demonstratave, duke pasur degë të ndryshme, si në Kroaci, po ashtu edhe në Kosovë dhe Shqipëri, pas gjithë këtyre aktiviteteve të cilat ata kanë ndërmarrë, nuk është e çuditshme që aktiviteti i tyre bie në sy të shtetit serb. Dhe si pasojë, në vitin 1984 arrestohet babai me gjithë veprimtarët e tjerë, ku
Ky grup ishte grupi më i madh i të arrestuarve në atë kohë, ku arrestuan mbi 500 persona për një ditë në shtete dhe qytete të ndryshme. Pas kësaj, Baboi dënohet me 5 vite burg, ku edhe një herë tregon vetëdijshmërinë e tij në shërbim të Adhëut, ku gjatë gjykimit e përmend se nuk të pendohet dhe se jeta dhe vepra e tij do të jetë vetëm në shërim të Adhëut deri në pavarësinë e vendit. Pas doljes nga burgu, Baboi një vetë më pas diplomën në fakultetin e mjekësisë dhe kthehet në Adhë për në shërbim të vendit, ku fillon punën në qendrën e mjekësisë familjare në Drenasi mjek dhe në fshatin Bajic. Gjatë këtyre aktiviteteve ai i ka vërtetuar vështirësitë të cilat i kanë pasur qytetarët e vendit që të vinë të mjekuhen në qendër për shkak të kordunave që kishin krijuar ushtria serbe në atë kohë në udhkryqin e Drenosit dhe në udhkryqin e Komaronit, si pasoj e tyre, kalëshmëria në këtë pikë ka qenë e vështirë. Dhe Baboi vendos që të konsultohet me shoqatën Nëna Teresë për t'i hapur dy degë vullnetarisht në të cilat do të punonte po ai vetë. Njëra pikë e degës ishte në fshatin Krajkovë, në të cilën banonte Baboi, dhe pika tjetër ishte në Komaran, e cila ja lehtësonte fshatrave nga Malisheva dhe nga komuna Drenosit pjesa e cila duhet ta kalonte udhkryqin e Komaronit që të bëni lëvizje më të lehtë për mjekim. Pas kësaj, Baboi përveç këtyre ai aktivizohet në foljen e gjoqeve, ku familja ju është familja e ndërtpora që ka fol gjokun e Ogjës Baboi dhe atë në mënyrë publike që të vëdësohet popullata dhe të dëgjohet sa më shumë që ka filluar folja e gjokun të rrimet vëllezërve. Pjesëmarrës në të cilën ishte edhe i nderuari Anton Qeta, tashmë i ndjerë. Pas gjithë tyre aktiviteteve, po ashtu vlen të cekët se Baboi ishte bashkë organizator me presidentin dhe me kryeparlamentarin parlamentorin e tanishëm, si dhe e prur të atëshëm të ushtrisë lirëmtore të Kosovës në vitën e 90-ta, në sulmin i cili do t'i bëjë policisë serbe në Drenas. Gjithë kjo aktivitet, i cili si shtoshtë edhe Adem Demoqi nuk ishte si të ishte tjeder për pos që t'i binte në sy shtetit serbe. Edhe si pasoj e kësoj, gjatë rrugës në të cilin e kishte marrë Baboi për furnizim me bona dhe në kompletim të ambulancës në të cilin do të krye operacionet e ushtorve të ushtrisë lirëmtore të Kosovës, me 18 prill të vitit 98, Baboi ndolet në fshatin në Slatin nga organet e sigurimi shtetëror serb me fletë arrest të shtetit, nga një vetur e tyre dhe arrestohet, ku se bashku me ta ishin edhe dy bashkullëtor të cilet ishin dëshmitar të asoj ngjarje dhe tregojnë ngjarjen se si ka ndodhur. Ta dëshmitar të janë gjallë, ata të cilet kanë qenë bashkë me doktore në momentin e... Po, të dytë janë gjallë. Dhe kanë treguar që? Të dytë e kanë treguar ngjarjen si ka ndodhur dhe si fillim të dytë kanë dhënë një emër i cili e ka arrestu Baboin tim, emrin e Fadil Syleviqit, i cili tashmë gëzon një pozitë e lartë në policinë e Kosovës, fatkeqësisht, por njërin nga dëshmitarët ka bërë ndryshim të deklaratave 3 herë, gjëtë cilën në këfajsoj, përshka këse i ka mundur tjetë edhe në ndikimin e presioneve të ndryshme nga vetë Fadil Syleviqit, ndërshdo dëshmitarit tjetër ka dhe një deklaratit cilën nuk e ka ndryshuar asë një herë dhe i qëndrën propa asoj deklarate. Po, deklaratet tjetër është edhe nga familje, që është dhe në familje, që është edhe nga avokati i asaj kohë Dastan Drukiqi, i cili i tregon familje se personi i cili ka arrestuar Baboin tim është pikërisht Fadil Syleviqi, i cili si pasojë dhunës psikike dhe dhunës fizike që ka ndodhur vite më vonë, edhe ai ka pasur ndryshim të deklaratave ku e mohon deklaratën të cilën e kishte dhënë paraprakisht. Dhe ju si familje domethënë besoni se pikërisht ky zoti Syleviqi është personi që e ka ndaluar zotin Shala. Përderisa kemi deklarata të personave të cilët ishin prezente gjatë arrestimit, deklarata e avokatit e asaj kohe dhe si plotësimi i kësaj është deklarata të cilën e ka dhënë për Oleksin, deklarat me shkrim e prori ushtrisë lirëmtore të Kosovës në atë kohë generali Shaban Shala, tashmë i ndjerë, ndjes post, i cili tregon ngjarjen kur në fshatin Trstenik është ndalur për kontroll
ushtarake njëve të urnët e cilë ndodhej pikrisht Fadil Sulevic. Me të morë në pytje në fshotin Tërdevs, pasaj dërgohet, me të morë në pytje e generali e drejtohet me një pytje Fadil Sulevicit, që ku është doktor Hafir Shola. Si pas deklaratës, a i heziton të përgjigjet, por me pas, si që përshkruan edhe generali, thot, më ka shku dora në revole, edhe i kam thënë, të pyta njëherë dhe tani, po të pësë për herë të fundit. Dhe aty, a i tregën se, Fadil tregën se doktora Virshola është arestuar nga organet e sigurimi shtetërorë serb, edhe gjatë morës e intervises, thot, e kam vizituar dy herë doktorin në stacionin policor nr. 1 në Prishtinë, edhe e kanë maltretuar shumë, dhe kanë ndërohur te i mose. Atëherë ju e pyetë përsëri General Shaban Shola se çfarë ka ndodhur me fotin e tij. Ai e pohon se doktorin e kanë mbyt, mirë po ju, unë, disa antarët e tjerë. Sipas deklaratës, Fadil Sulevic ja kishte dhënë edhe emrat, por për momentin generalit nuk ju kujtoheshin ata emra. Dhe më ndërësojnë në përpikjet për të ditur për fatin e doktor Hafir Shalës. A keni bërë përpikje ju që si familje në base ose për mes në do një avokati ose diçka të kontaktoni me zotin Fadil Sulevici, me që aji është gjallë dhe si që ta të mbanë edhe një pozit. A keni pasë rrasë që të kontaktoni me të? Përpikjet të... Se në base mos të hymë në hake dhe zotit Sulevici, në base janë vetëm deklarata që dikush ka mund të thotë dhe aji nuk është fajtor për këtë rast? Familia ka bërë përpjekje që nga dita arrestimit e ti që sa ma shumë të marrë informacione se qëfar kanë dodhë me fotin e ti. Në një vizitësje që e kishtë Richard Holbrook në zonën e Drenicës, familia merë pjesë në atakim dhe i drejtuhet me pytje se qëfar kanë dodhë me fotin e doktorit. Pikërish në ka nëna ime pasi që unë në atë ku isha 3 vjeq, edhe Richard Holbrook i thotë se për këtë rast tani nuk mund të flasë asgjë. Përvecoj, pastaj kemi kontaktua edhe me kryqin e kusë në atë ku dhe nga vitet 2000, kemi qenë gjithmonë prezent në UNMIK, pasaj edhe në ULEX, gjithë cilat ne nga këto institucione ndërkombëtare jemi të dëshpëruar te mase, për shkak të neglizhencës që kanë treguar ndaj familjes, ku asnjëherë... Që e këmpan, për shkak UNMIK-u e ULEX-i? Asnjëherë vetëm nuk ju është dhenë asnjë informacion familjes. A keni të pak të një informacion eventualisht që paka shumë ju orientan qoftë ndoshta të dini vendin ku është varri ti ose diçka... Fatkecisht nuk kemi ndo një informacion të sakt, duke filluar... Ose orientimisht ose diçka... Duke filluar në vitin 1999, ku në radion e asojkuve Dojqe Vele, gazetori po hënë se është por doktor Hafir Shola në Nish, duke ju ndruar burgun nga një burg në burgun tjitër. Kjo është ndër atë që në ka bo me besu se do është ajë mund tjetë endë i gjallë. Mirë po, pasi që e dzuar deklarota që ka dhe në General Major Shaban Shola dhe vetë Fadil Sulevici a tregon pjesmorin në intervjist dhe i tregon se ato e kanë byt. Mirë po, nuk ka dhe në informacion më tej se ku është trupi ti ose ku ka përfundu, edhe kjo është e që nga bënë neve më të vështirë gjendje nësoj, për shkak të vështirësive të cilat kalion familia, kër e ka një përend, një bashkërt, një djallë gjdukur, flenë dhe zgjohësh me mendimet se kur do të vitë dita se ta kuptosh fotin e ti, është dhimbje e modhe, po përvashësht dhimbje, s'kur dhjetë se cili ka qenë qëlimi, veprimtaria ati, a i vdekin e ka posë dëshirë me vdek për vend ti, edhe na është krenaria e që në nga bën neve, pa vashë që sfidav, mos mundoli ose me ndi e mërzi, na jemi krenor si familje për veprimtarin e ti edhe për zdo gjë që e ka bo, mirë po, si zdo familjar tjetër, edhe ne kemë dëshirë që të kuptujmë se ku është trupi ti, që farë ka ndodh, të pakten në privjetoret e ti, të hedhe një tub lule, të bëhen dërime. Dikush, për shambull, për Hafir Shalën, që është i përgjigjështë ti? Edhe njëherë të luna? Për të pyt dikush për doktorin Hafir Shala, ku ashtë? Cilë është përgjigjët që kinë mendje për ta? Fatkesisht, unë atë ku kam qenë 3 vjeqë, dhe gjithka që ti për Bobin është nga deklarata që kam ledzu, nga informacionet, e pakta që kam morë nga shushria ti, nga gazetat, nga... E bon mend ti doktorin? Fatkecisht, unë nuk e mboj me endë, përshka se kam qenë 3 vjeqë, dhe
Në atë ku, situatën në Drenici që dini dhe ju, ka qenë te mose e vështirësuar dhe baboj delte nga shtëpia në 5 në mëngjesit dhe këtheje në 12 natës, ashtu si stregon momi, shumë herë nga ka zënë gjumit duke e prit, për nuk e mboj mend për shkak se shumë ka kalu ku me popull, e pak me familje, andaj edhe unë jam i falenderuës edhe popullit se sot me mirë njohje sa që i takoj e kanë respektin e tyre dhe nuk e kanë harruar asnjëherë primtarinë e ti, edhe kjo natyrisht se na bën krenor dhe na e forcë që me vazhdu tutje edhe me po se... Dhe kur ki me vazhdu ti? Unë dhe në momentin që zborë dhe të foti i ti, unë kam e ngritë zërin me atë sa kemi mundësi, për mes tireve publike, për mes kërkesave në institucionet ndërkombëtare dhe atyre vendore, edhe pse nuk është punu shumë, tani më shpresat e vetëm i kam të bisedimet që të ndodhen ndërmjet dy shteteve, për thirrje publike shtetit Kosovës që mos të bëj marveshje përfundimtare pa zgjedhë fotit pa gjeturve, për shkak se si për mua, ashtu edhe për shumë familjarë të tjerë që kanë pa gjetur, shpresa vetme është këto që kurzimi të jetë të kthehen trupat, të zbulohet fotit pa gjeturve, pastaj edhe marveshja do të jetë pasore, pasi që nëse arrihet marveshje po zbuluar foti i tyre, disa mund ndjen po që po neve familjarëve do të na thellohet plaga dhe do të jetë një kjo marveshje do të bëhet mullë shere që të kemë konflikte edhe në të ardhmen, për shkak se ne nuk do ndalemi deri në zbordet foti tyre. Që e vlinë të ceket është se ku shpresat si djali doktorit i kam të këto bisedime për shkak se edhe prokuroria serbe për krime lufte në një komunikat dërguar familje sot se rasti doktor Afisholës është rast politik dhe sekret shtetëror i cili mund të zgjidhet vetëm me marrëveshjet e dy shteteve. E pikërisht këtë përgjigje pas 20 viteve e ka marrë edhe nga prokurorët e Oleksit, se thonë po kemi bërë tentativat mjaftueshme, por nuk mundemi me shku me te, për shkak se kjo ka lënë tani më çështje politike dhe vetëm dy shtetet mund ta zgjidhin. Andaj kam besim te institucionet vendore edhe udhëhecit e këtyre dialogëve, si presidenti dhe të tjere ishin bashkive primtare të pabit, e njojnë mirë veprimtarinë e ti, atë sa kam dëshirone, besoj se kam dëshirë edhe ata që zbarë dhe të fati shokit e tyre, dhe një idealisit të vendit të cilin jo vetëm familja, po e kërkon edhe i gjithë popullit shqiptar. A keni posë rast me bisedu mu taku për shkak se përmen e këtu aktivitetet për vjetorët ose në gjarët të rëndësishme, vani pjesë dhe jo. Po më tërësën, a keni posë rast me taku që presidentin, që të kryeministrin, edhe aktual mirë, po dhe të me hërshmet, dhe të jashpreni këtë brengë që e keni jo si familje? Jemi takuar edhe me presidentin e tanishëm dhe me krye parlamentarin. Presidenti ka qenë vizite familja, pasi që është do nga jeta gjyshja jonë, nëna e babojt tim, dhe gjatë bisedave edhe presidenti e ka shprej vullnetin e ti dhe ka të reguar që është interesuar dhe ka punuar këtë drejtim që të zbordat foti i ti, po është jo dhe krye parlamentari e cili ka të regu vullnet të e mose pozitiv që është interesuar zbordat foti i ti, mirë po në këtë moment nuk mund bëhet diçka më shumë për shkak situatës, për shkak kushtëzime që vinë nga vetë shteti serb. Dhe i mirë këtë... Dina ta kush është personi që ka ndaluar, ka arrestuar parë në stinë vitësh? Këtë brengë kemi edhe familja, edhe popli, edhe është ajo që nga bënë pak të shkojmë në adonën e mosbesimit e institucionet tona, për shkak se të arrestuat një advetor, si qështë e papoj jem, kjo ka mundur të ndodhë edhe atyre dhe shumë bashkëve primtoreve tyre, duke por si një jetë të tërja ka kushtu vendit ti, edhe në fund familja mos të shësë nuk përbëhet asgjë dhe po privilegjojë njerës të cilët e kanë arrestu e kanë zhduk trupin e ti dhe po vendose në pozita u dhejse në departamentet e cilat ju vetën që në pengojni, po ato janë edhe në dëmtim të vendit, përshka se është drejtori policis për krimet rona dhe kjo është tërbë për ata që le ka morë vendim, më ngritë në atë pozit njeri ju i cili i shkaktoj dhimbje familjes tonë, i shkaktoj dame, adhe u ti, përshka se në atë periud të ishte gjallë doktor Afisholja, do të ishte më e letë edhe për ushtrinë qlerimtore, ta kishin pas vetës një mjek i cili nuk është sendë asë gjë, nuk është sendë asë jetën asë kuën, që të ishte në shërbim të ushtarve, dhe vendit ti të poplit, dhe të jetë ashtë i privilegjuar për një është shumë edhemshme, për shpresoj se do të reflektojt.
do ta kishit rastin që të takoni njeriun për çka ju thani që e ka arrestuar doktor Afishalin, çka do t'i thanit? Se tjoli doktor Afishales, unë jam gjoku i ti, jo vetëm me atë, po me kanë do që kam sfida sa i përket nderit dhe krenaris, unë jam këti që ka frika, unë jam i biri ti, unë jam gjendje për nderit dhe krenari, bëj që mësë, jo vetëm për babojnë tim, po për gjithë dhe që ka nevoj. Po dhe atë, ti ishtë të tregoj realitetin që ka ndodhë, ka qenë antori shërbimit sekret, i shërbimit të organeve shtetërore serbe, është gjithë cilën gjithë dime dhe egzistojnë akt vendimet për këtë gjë. Ai do të tregoj, do të vendosë në vejde, po që se ta kishte ai një djalë apo vajza, një familjar soj zhdukur, si do të ndiej ai, do të pranoj fojnë në gjërat cilat ka ndodhë. One nuk kërkoj drejtësi përmes kanuneve, kërkoj drejtësi përmes institucioneve vendore. Janë pikërisht këto institucione vendore për cilat ai ka kontribu, për cilat ai ka shërbim edhe është pa drejtësia gjatë kohës të ishtë shteti serbë, e cila në ka shty neve të revoltojme dhe bëjmë luftra. O kry luftra... Pa drejtësia vazhdanë. Ndruanje... Pse më ndoni që është ka mundur që të ditë për fatin e doktor Afishalës? Po që se të punoj më shumë, është vetë shteti cilë e asë njëherë prokuroria nuk ka ngritë në asë një fletë arrest, ose të kryojë në i proces gjysur, ku do të mire në intervjiz dhe shmitarët e asoj kohë, të mire në intervjiz vetë personi cilë i ka arrestuar, të tregojnë gjarën si që ka ndodhë, dhe bëhen presjone, atërë, besoj që shumë letë është dëzjedhë rostizi, përshka se është një rast zingjiroj. Janë dhe shmitarët cilët kanë qenë pjesë e gjatë arrestimit, është njeri ju që ka morë, është njeri ju që ka dërzun stacion policor, është njeri ju që ka qenë pjesë e intervistimit, a e di se kush është dora e tretë në të cilën, ose e ka mbyta e vetë, ose e ka dërzun e dore në tjetër. Dhe kjo do të lecën të tim, ose edhe procedurat shtetit tonë, institucioneve tonë që zbordet fati i ti. Si kanë qenë, sa është pyetja fundet, si kanë qenë të 21 vite për ju edhe për familjen tuaj? Këto 21 vite, them drejten, kanë qenë pak trenda, për shkak se me ndroj jetë, babgjyshim, gjysha ime, të cilët kanë botë që mësë që ta kuptojnë fatin e birit tyre, se shka kanë dodhë me të, kanë qenë momente të ronda, kër në kalona manete për babjen, Janë momente të rona edhe për neve si familje kër e shënë nonën e cila po shkën mu shtyër edhe pret një lajmë për bashurtin e soj. Jemi në pasarësit e tyre cilët po rritemi me ideolin, me amanetin e ti edhe shukve shukve tyre të ideolit edhe është të vështirë kër të flenë edhe zgjosh me dëshiren që me kuptu se qëfar ka ndodhë me babojnë tënë. Nuk ka rëndësi se është i gjallë apo i vdekur, sila që do që tjetë, aja ka qenë dëshira ati me vdekur e vend vetin. Edhe unë jam i lumëtur edhe nëse e gjej, si do që tjetë fati ti, vetëm të ketë një vend ku bojë ndërime edhe familja mos të rigjit më nëngë, po ta kuptoj të vërtetin se qëfar ka ndodhë. Kështu, në vëdi, a beson që është gjallë? Pasi që kësha kuptu për lojmin të cilin e kështë edhe në Radio Deutsche Welle, ka pos shpresa se mund tjeti gjallë, ko shpresa dhe tani, përshkak se Serbia mund ditë luaj lojrat ndryshme, ditë bëj kurzime, ka mundur shumë figura të njura të asoj kuat të imboj gjallë, që këtë vi momenti marveshjeve finale t'i kurzoj për me styre shtetin e Kosovës, mirë po edhe pasi që kam lexuar deklaratat, cilën e kishtë edhe në Fadil Sulevic për Generali Shaban Shala dhe dëshmitarëve cilët kanë qenë pjesë e rësimit së dhe të regujnë se asë shumë është maltretu sa nga brenda stacionit policor është dëgjujt zëri ti jash duke bërtit për shkakt maltretimbe mund të dhe tjeti vdekur. Po pavarë se shfotit, ne imi të lumëtër që kemi pas një pop t'il, ne imi të lumëtër që populli Kosovës është mirë njës për babojnë tënë dhe si do që të vje puna, ne imi të prap njëtit, njemi bitë e tyre kur do që ka Kosova nevoj, ne do të vëpruj një si prindit tonë, sepse si për ata dhe për neve Kosova është në bitë gjitha. Unë të falemderit shumë që ishe në stadinë. Falemderit dhe ju e ndëruar. Falemderit dhe ju të ndëruar shikues që vazhdonit që të qëndroni me televizionin të shtatë dhe me emisionin Frontal Live.
Ndërkohë vazhdojmë emisionin frontal me informacionet të tjera kemi raportuar edhe me herët për një vendim të cilin e ka marrë institucionit të drejtësisë të në Kosovë me vendimin pra me burgim të përjetëshëm të një qytetari nga Dugazhini për shkak se këj person nga strelci dyshohet dhe është vërtetuar tashmë se ka privuar nga jeta do një jeta pajazit. Megjithatë problemet për këtë familje duket se po vazhdojnë edhe tash sepse pleshtë të fshatit janë mbledhur dhe kanë vendosur që familja e të ndjerës do një jeta pajaziti të mos kthehen fare në strelcë në fshatin e lindjes për shkak se familja viktimes dhe familja e atij që tashmë dihet që e ka vrarë dënjetën banojnë shumë afër dhe problemi mundet të sjellë sërish pra probleme tjera. Për këtë arsye është vendosur që familja dënjeta Pajazitit të banoj me qira në qytetin e Pejës. Megjithatë në një intervistë që do keni mundësi ta ndiqni tash flet vllai dënjeta Pajazitit i cili ka deklaruar se familja nuk e ka ndërmend të Akmerit sepse këtë punë tashmë ka kryer drejtësia kosovare. Unë ndjehem më i lehtësuar ditën kur vrasësi i motrës së tij Naser Pajazita ju dënua me burgim të përjetshëm. Por tani vëllai të ndjerës Donjeta Pajazita i shkëlqimi ka të lashe me bashkëfshatarët e tij të fshatit Strelës të Deçanit. Pleqëria i shkuan disa herë për t'i kërkuar besë për familjen e Naser Pajazitajt. Kjo e ka shqetësuar shkëlqimin pasi thotë se nuk e ka ndërmend të marrin hak për motrën. Nuk e di pse ata me lyp besë se diçka na me padesht me hi ka kanuni ose ka hakmaja jo. Kina pas ko bëllë 2 vjetë se kina jetu që aty në Strelës me ta. Dhe kina mujt me padesht, kina mujt me bo hakmaje, kajt, po dojtësia ka thonë ata të vetën, në ata shka kina lënë dojtësis, nuk dojna mi një ka të punë me kanone me kështu, na ju kina thonë, po bes kini, në kohë si dhe prani drejt që shduhet ju me ndërgjegjit pastor, ju i dini këtu punë ma mirë se na, e ju duhet mu marë me ata, e jo muna bo një dhe presjone kështu. Pajazita i thëtë se burat e fshatit, nëse dëshirojnë me zbatu kanunin, duhet i largojnë nga fshati familjen e Dorasit, e jo familjen e ti e cila jeton me qira në pej. Që shpëmunën me përkra ta një njëri si ka borë një vej për til, ku paka shumë sa ku mujtë dhe une me marrë vesh që shkojnë ato reglat e kanunit, në kësi raste, u du për shumë mu largu a i Dorasi nga pi vendit, jo na për shumë, të dhe na nuk e kina pas të fshtirë me dalë pi katunit aty, tash me jetu me qëra kështu. Një dhe paka shumë në kanë dytëru me dalë edhe pleshnia fshatit, se ata përshanë jonë që ata si e kanë ditë këtë punë, këtë që kanë do dhe qësh, edhe qësh për mundën përshanë me përkra ata, na jenë atë bindun se ata e kanë ditë këtë punë, këtë se përbazohen paka shumë përshanë e në bazë dëshmive që ajo në dhonë seanca gjysore, si kanë dëshmu si jonë konë që aty të kry që do të mahalës aty, kanë pa këtë në gjarjen që shë kanë dorë, këdi për shumë se që shë pëmunen me përkra. E i kontaktuar për mes telefonit Hoxha i fshatit Besim Halila je ka muhuar se ka shkuar me kërku beste familja Pajazitaj, ani se një gjëtë të tile ka konfirmuar vëllai i dënjetës. Nuk kam shku me lytë besë, unë se ka marë besën, unë jem letësu si i rëthana dhe këmë mund dovin një vanë, po jo dhe me hinë detaj tjere, sepse për këtë kem shtetë. Të shtetin me këtu sa në parasysh. Donjeta Pajazita ju vra në bjeshkët e Strelcit, ndërsa vrasës i saj Naser Pajazita i mori dënimin maksimal. Dënim e burgim të përjekshëm. Kthejmë në Prishtinë dhe flasim për një aksion që ka kryer policia e Kosovës në oborin e një shkolle, pra këtu në gjimnazin Sami Frashëri janë gjetur armë dhe drogë, për çka policia e Kosovës ka arrestuar 5 persona. E marta ishte ditë pushimi. Por duket se obori i shkollës Sami Frashëri nuk ka qenë i zbrazët. Aty 5 persona janë arrestuar nga policia, e në mesin e tyre ka edhe të mitur. Ata u kapën nga policia, pasi që të këta u gjetën gjëra të palejuara. 5 persona të dyshuar, 2 prej tyre moshe mitur, janë shoqëruar në stacionin policor, pasi në oborrin e shkollës Sami Frashëri, afër tyre është gjetur dhe konfiskuar një sasi e substancës të dyshuar narkotike, si dhe është konfiskuar një armë zjarri e llojit bereta me një karikator dhe 7 fishek dhe 2 thika gjepi. Por në shkollën Sami Frashëri nuk e din nëse ndokush nga të arrestuarit ishte nxënës i kësaj shkolle.
se është në një nxënës i gjimnazit Sami Frashëri. Nxënës, unë asë nuk mujë me konfirmue që po ose ju. Mas fare, unë mujë me konfirmue. Dje nuk ka pasë mësema. Zen Lau thëtë se ata po munduan që të kryojnë siguri gja zhvillimit të procesit mësimor. Gjimnazit Sami Frashëri mbonë mësem prej orës 8 dhe në ora 13.30. Deri në ora 13.30 e kemi sigurimin që paguhet nga participimi i prindërve që është e dera atje, edhe gjatë procesit mësimor, asni përsan nuk i dëshemt nuk lejohet mbranda objektit pa u monitoru, qoftë nëpërmjet sigurimit, qoftë nëpërmjet kamerave, qoftë nëpërmjet drejtorit. Por ka dhe të tjera aktivitete jashkullore që zënë vend mbranda objektit të gjimnazit pas orarit të mësimit. E si pasoje këtyre aktiviteteve, është pak e vështirë që të krijohet kontrolli plot. Gjimnazin Sami Frashëri, nga momenti kur kam marrë në drejtar, i kam gjetë Federatën e Sporteve të fakultetit, të mbajt punën praktike me studenta, Federata e Basketbollit të Kosovës, që mbajnë, do të thotë, jashtë orarit mësimit, ju lejohet shfrytëzimi për ushtrime i sallës sportive. Pas kësaj, drejtori i gjimnazit Sami Frashëri shprehu shqetësimin e tij edhe për lokalet që gjenden në avërsi të shkollës. Mirë po, për të mos lejuar frekuentimin e tyre, në rast të mos mbajtjes së ndonjë ore mësimore, nxënësit nuk lejohen që të lëshojnë oborrin e shkollës. Vazhdojmë emisionin frontal me informacione të tjera dhe flasim për vizitën që po vazhdon në Kosovë këngëtarja me famë botërore Rita Ora. Ajo ka ardhur para dy ditësh me gjatës, sot ka qenë një aktivitet zyrtar ku ajo ka mbajtur një konferencë për shtyp këtu në Prishtinë. Pra, juftojmë të ndiqni pamje dhe një deklaratë të Rita Orës. For two days and I've had an incredible trip with UNICEF. We've built an amazing journey for me this past few days and I have to say that the Upshift program and also all that UNICEF has done for me to experience the scale from really kids from all over. Faleminderit që kemi prit. Një kronikë më të zgjeruar do të keni mundësi që të ndeshni gjatë edicionit qendror të lajme këtu në televizionit të shtatë dhe me këtë informacion dhe me këto pamje që na erdhen nga një kjo aktivitet i këngëtarit Rita Ora e përmbyllim për sot emisionin Frontal Live duke lënë në shoqërit e emisionat tjera, por duke e kujtuar se në orën 19.30 është edicionit qendror i lajmeve.